Shikues televizionit Scan, mirëmbrëma, mirë se vini në Insider. Unë jam Angelo Haruni. Këtë mbrëmje do diskutojmë për rrugët dhe veçanërisht ato të dyja të cilat kemi pasur mundësinë që t'i inaugurojmë përgjatë këtij fillimi të korrikut. Flasim për tunelin e Llogaras, i cili çeli zyrtarisht portat e tij për kalimin e automjeteve por edhe për autostradën Thuman-Kashar dhe këto janë vetëm ato projekte të cilat çelin sipari natyrë që do të përfundojnë këtë vit, por edhe shumë të tjerave që janë për momentin në proces ndërtimi. Do ta nisim pikërisht me tunelin e Llogaras, por përpara dua që t'ju prezantoja edhe me të ftuarit për mbrëmjen e sotme. Kam kënaqësinë të kem zotin Fatos Çoçoli, ekspert për ekonominë, koleg në televizionin Scan. Mirë se vjen. Mirë se të gjej. Faleminderit për ftesën, Angelo. Me mua është edhe Bardi Sejdara, si koleg gazetar, redaktor përgjegjës për ekonominë radio televizionin shqiptar. Mirë se vjen edhe ti. Faleminderit për ftesën, Angelo. E nisim siç e lajmërova me tunelin e Llogaras, një rrugë e cila shkurton ndjeshëm tani më të gjithë qafën e Llogaras që njihej dikur apo thjesht Llogara me shkurtimin, e bëra me një shpejtësi rreth 50-60 kilometra në orë, pata mundësinë të isha ditët përpara çeljes, për 6 minuta përfundonte. Fatos, përpos ti është pyetje e përgjithshme se çfarë impakti do të ketë tani apo çfarë na sjell ne në ekonominë zhvillim, por realisht beson që do të ketë një impakt aq të madh sa ç'ne kemi shpresa? Angelo, unë edhe mund të duhet të mos besoj, sepse mos besus, ti e di, ne kemi gati mos besimin në sport popullor. Por, unë po të them, kam një djalë daje që e kam si vla, unë nuk kam as vla as motor, a i ka një shtëpi në Piqeras. Piqerasi është një fshat që është kërtejt, le të themi, tunelit. Dhe po më thoshte që ka marrë një ofertë dhe po shikon edhe shtëpijat e tjera të fshatit, vetëm me njoftimin që tuneli do të hapej këtë verë, ka shkuar metri katror në këtë fshat, që është fshat piktoresk, as që diskutohet, i rritur me 80 euro. Për shpirat që nuk janë të ndërtuara kote fundit, pra që të kenë, si tu është, një vlerë të fort të materialet ndërtimit përdora në këto shpi. Shpirat tradicionale fshatare dhe sërish 80 euro dhe 100 euro më shumë. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ajo shkurtim, ajo zbritje nga 600 metra lartësi, ai konsum i karburantit të makinave tona që edhe pa ato, si thua, thesat dhe pjesën shumë të vështirë të rrugës së qafë Llogaras, ne kemi bërë të gjithë qafën e Llogaras dhe e dim si, edhe si drejtues automjete, se sa provuese ishte ajo për makinat tona, po edhe stresin, sepse rrugë të ngushta, të pjerta. Kështu që të gjitha këto ne jemi ekonomist edhe i fusim në llogari. Prandaj gjykoj se është një çlirim i vërtet, është një moment, unë do ta quaja, Angelo, edhe historik për infrastrukturën tonë rrugore, sepse për herë të parë neve t'i the 6 deri në 8 minuta e kemi rrugën paktën për djalin tim të dajës që e kam si vëlla, për tek shtëpia e tij në Piqeras, ja shkurton me 40-45 minuta, që nuk është pak. Qoftë në nivel të argjimit të karburantit, të kohës, që edhe koha duhet të parashikojmë për gjithë ne, koha është florisot, koha është para, kështu që përkthehet në këto dobira. Prandaj, ai tunel është i bekuar, po të kishte ardhur më herët, aq më mirë do të ishte, sepse vetëm na ndihmon. Kështu që nuk e di, ndoshta instati do të na tregojë, Angelo, në të dhënat që presim me padurim t'i kemi të detajuara, se sa është numri, se a i ka numrar dhe banesat. Përveç popullësis ka numrar dhe banesat. Sa është numri nga palasat deri në Ksamil. Pra, se sa janë ata të cilët potencialisht... Shikoj të paktën mbi 30.000 apartamente, hotele, motele, restorante, që kanë një vlerë, kuptojt, të tregut atje. Dhe ku mund të thash 80 deri në 100 euro në Piqeras, mund të marrim një mesatare të paktën për gjithë pjesën e nga Palasa deri në Ksamil, le të themi 80 euro, mi por llogaritë sikur 30.000, ende s'na e kanë dhënë stati. Presim, unë si pra, ekonomist. Pra, është një impakt i parë i menjëherë. Janë 240 milion euro. Tani që flasim, të rritura në funksion kryesisht të tunelin. Pra, si rritje e vlerës së pronës. Por para se të flasim, do flasim, do ndalemi pak edhe në detaje më teknike, veçanërisht të kostos, por fillimisht dua të ndalem në këtë fillim edhe tek impaktin në turizëm.
si shta Zoti Qoqoli, një impakt në çmimet e pronave, kam ndier edhe në reklamim tani më bizneset, hotelet në dy anët e tunelit, qofse lajmëroni dikur, edhe nuk e lajmëroi dot, le të themi karakteristikë të fortë që ti ishe një orë larg dhërmiut, ndërsa tani të thua që je 30 minuta larg, është një diferencë e madhe dhe shumë për reklamojnë diçka të tillë, apo që reklamojnë 20 minuta nga Vlora, 20 minuta nga Dërmiun, qofse janë, le të themi, në fund të zonës Orikumit, po themi. Mendon që do të ketë një impakt të turizmit të tillë, sa që do të kemi edhe një turizëm gjithvjetor në këto zona, diçka që nuk e kemi parë, do të thëmë, për pjesën e jugut? Angelo, bëjmë një gabim, edhe ti dhe në tjerët. Gabimi është që flasim për 6 kilometra, për 6000 metra. Jo. Kjo është autostrada Sh8 dhe është 126 km, jo 6, ka dhe 120 km. Dhe kur të vi debati për çmimin e tunelit, do të them pastaj se si mund të krahasosh 5 euro të tunelit me 126 km. Kjo është një rrugë e cila ka qenë ershëm në projektet e qeverive, disa qeveri kanë tentuar që ta bëjnë, nuk e kanë bërë dot, ka arritur ta bëjë kjo qeveri dhe është një gjë e mirë. Unë kam projektin e gatshëm, projektin që është konkurues për këtë, edhe historikun shumë të gjatë të këtij konkurimi. Kemi patur në projekt të përcaktuar, se mbi atë bazë është caktuar dhe kosto e kësaj rruge, kemi patur një volum mesatar të trafikut, ju e nisët me turizmin, unë po ta nisët dhe me këtë pjesën e trafikut, që ishte 6.000 makina volumi mesatar në ditë, dhe në kohën e pikut, 10.000 makina. Logaritën e tani këtë shifër për dalë të ato konkluzione që doli dhe kolegu Qoqoli. Kemi patur një kohë 55 minuta të kalimin të logaras, si pas projektit, e kemi 6, 7, unë po them 10 minuta, duke marrë parasysh gjithë këtë. Kështu që në momentin që ne themi që lidhe me një rrugë të standardit ndërkombëtar, Fierin, Vlorën dhe Sarandën, sepse rruga përfundon në detin jonë, përfundon në Sarandë, dhe në momentin që do përfundojnë të gjitha lotet, ju do të shikoni që nuk bëhet fjalë për të vajtur në qoftë në piqerasin e miku tim Qoqolit, kushëri i tij, po veçanërisht edhe në pjesën e palasës për cilën debatohet sot. Jo, shkohet në jug, shkohet në Sarandë, lidhet me trafikun që ka Saranda, lidhet me Korfuzin dhe lidhet me të gjithë fluksin turistik të Korfuzit. Kështu që kur bëjmë analizën dhe themi cili është ndikimi që vjen në sektorin e turizmit, ndikimi i sektorit turizmit nuk është tek ato 6000 apo 10000 makina. Nuk është edhe te ajo pjesa që është e njohur tashmë, edhe teorikisht edhe praktikisht, e rritjes së çmimit përnjësi të metrit të katror në çdo vend ku ndërtohet një rrugë. Ndërtohet një rrugë në Tiranë dhe ju e shikoni që ndryshojnë çmimet e metrit katror. Aq më tepër kur ndërtohet një rrugë e tillë me standarde ndërkombëtare, një rrugë që për hir të së vërtetës vetëm po të shikosh se cila është CV-ja dhe backgroundi i tre kompanive që u morën me projektin e rrugës, qoftë kompania Zvicerane, qoftë kompania Slovene, po qoftë edhe dy kompanitë shqiptare që ishin nën kontraktore, do ta shihni që bëhet fjalë për një model standard që respekton të gjitha kushtet të parametrat që ka një rrugë ndërkombëtare siç është kjo rrugë. Po unë thashë, nuk e shoh 6 km rrugë, unë e shoh 126 dhe e shoh sa ç'është të gjithë pjesa e të tërë shtetës. Pra, kush të doj mund të klikojë dhe të pyes cila është shteta dhe ta shikoni se çfarë do t'u jap. Impakti, sigurisht ndikimi është i madh në turizëm, është i madh edhe për një shtet tjetër. Keni parasysh Vlorën? Keni parasysh balkonin e Vlorës, keni parasysh lidhjen e Orikumit me Dukatin dhe keni parasysh që asaj Vlore shumë shpejt i shtohet një investim për 2.3 miliard eurosh. I shtohen 8000 njësi akomoduese që janë të Vlorë Marinës, përveç të tjera. I shtohet një lungomare dysh që sot funksionon, por dhe një lungomare tresh që është gati projekti. Pra, kësaj Vlore që tashmë do të bombardohet nga dy korridore rrugor, korridori rrugor ekzistues që është sot që lidhet me korridorin blu. Po veçanërisht në përfundimin që përfundon dhe Rogozhina dhe kryqëzohet rruga që vjen nga Muriçani, del në Rogozhin dhe shkon në Gjirokastër dhe të dy këto rrugë kryqëzohen, ky pol, poli i Vlorës, për mua mbetet një nga polet më të rëndësishëm për fluksin shumë të lartë që do ketë të turizmit, për fluksin shumë të lartë të ketë të trafikut edhe tranzit, sepse do ta shikoni që do ketë tranzit dhe në tranzit këto pagesat kanë vlerën e shtuar sikundër i kemi edhe në pjesën e veriut. Pra unë them që ka ardhur koha tani që të bëjmë llogarit, duke marrë parasysh jo thjesht një rrugë, jo thjesht një tunel, po duke marrë parasysh gjithë magistralin për të cilin po investohet. Nuk e përmenda korridorin 8 për t'ju thënë, po ju thash që vetëm në Rogozhin kryqëzohen tre korridore. Janë tre korridore që kryqëzohen, që nga korridori Bru, korridori Qytetit. Do të diskutojmë më gjerësisht pak më vonë. Po them pra që kur merret impakti apo ndikimi, duhet i marrim gjithë ta faktor me qëllim që të dalim në një konkluzion më real. Megjithatë, duke qëndruar edhe një herë tek impakti ekonomik, fatos keni diskutuar në emision gjatë për shembull edhe për aeroportin e Vlorës, një vepër që pritet të sjellë një ndikim të jashtëzakonshëm. Ashtu është. Pak të tunel. Jugu i Shqipërisë do përfitonte nga një aeroport? Do përfitonte më pak, ta kuptojmë.
pse do përfiton dhe më pak? Sepse një ulltar që merë linjen për të ardhur në Vlorë për mes linjës aerore. Qëllimin e ka që të shkoj në Perlën e Jugut. Do shkoj, po tjetë emigrant, do rri pranë familjes e ti në Vlorë, por dëshirën e ka të jetë në ato plazhet e mrekullueshme që kemi duke nisur nga Palasa edhe poshtë. Kështu që gjykoj se janë, për mua janë dy vëllezër si ames, pra që krijojnë sinergji njëri tjetrit, sepse ne dim që maksimumi në Korik, sikur se e përmendi edhe kryeministri, do jetë fluturimi i parë operativ i aeroportit të Korik, flasim gjithnjë në një vit në 2025. Kështu që imagjinoj që të vish, qoftë edhe nga New Yorku, sepse mos harrojmë, ne kemi aeroportin ndërkombëtar të Vlorës që është i kategorisë 4E. Çfarë do të thotë? Do të thotë që pranon fluturimet oqeanike, pra nuk mund të flasim në terma transoqeanik, sepse është për ato lundrimet e vapore, por është transkontinental si term, por si term, faleminderit Bardhi, si term i fluturimeve që kalojnë oqeanin. Kështu që jam i bindur që do ketë një fluturim të tillë, por të mos harosh që 80,000 të paktën shqiptar të diasporës në Amerikë, të diasporës së vjetër, shumë aktiv me lidhje brenda vendit tonë. Dhe të duan të vinë në Vlorë, as që diskutohet që të shkosh në Palas brenda 20 minuta, se aq reduktohet. Në Vlorë, aeroporti i Vlorës, deri në Palas, 20-25 minuta. Ndërkohë që po ta bësh pa tunelin, pa frikë, e ke një orë e 20 minuta. Pra nuk është pak ky përfitim. Po dakor, po duke qëndruar që le të themi në kushte normale pa një tunel. Do të kishim një pjesë të atyre të cilët kush e ka destinacion jugu në Shqipërisë dhe për jug referohen Palas e poshtë, do të shkonte atje gjithsesi, do i binte nga qafa e llogaras. Ndërkohë, me tunel jam i sigur që disa që bëjmë pushime në Rikum apo në Radhim, hajde se po dalim edhe një herë poshtë sepse jemi larg, madje gjatë asaj dite dikush në Palas thoshte hajde pi një birë tani sepse ishte mundësia kaq lehtë që ti të shkoje të aksesoje plazhin e Jugut. Megjithatë, në dimër, sikurse ne kemi parë një pjesë të industrisë hotelerisë në Golem që ka kuptuar që turizmi bëhet edhe jashtë sezonit veror. A do të shohim ne struktura të hapura, duke qenë se tani koha, distanca është jashtëzakonisht më e shkurtër, por mbi të gjitha që ti shkojnë materialet, ti shkojnë ushqimet me transport, ti vinë guidat me autobuse, tani bëhet shumë herë më e lehtë. A do të shohim të hapura? Gjykoj se do të shikojmë për tre arsye. Ne si ekonomist shumë kollaj mund të analizojmë. Arsye e parë është paraja. Do më në argjon më pak para. Arsye e dytë është koha që prapë përkthehet në para. Arsye e tretë është që zakonisht në një periudhë që nuk është e verës, qoftë dimri, por edhe pranvera, edhe vjeshta, ti ke shumë turist të moshës së tretë, kryesisht jo nga vendi jonë, sepse për fat keq ende nuk e kemi si traditë, por turist që vinë nga gjitha anët e botës, ne i kemi parë, domethënë turist të muzeve, turist të atraksioneve të tjera historike apo arkeologjike, po ndërkohë edhe turist të asaj që kanë një çmim më të ulur. Dhe në qoftë se ti, dhe jam i bindur që të gjithë hotelet e jugut, nga palase që përmendëm, deri në Ksamil, do kesh pikërisht oferta shumë tërheqëse të një qëndrimi dy natë, apo një natë, fundjavë, për këtë kategori të veçantë të ofruesve, të klientëve. Apo do kesh atë që quhet turizmi i eventeve, pra që për çdo kompani që dëshiron të bëjë një retreat, që quhet pra një tërheqje për të marrë një trajnim, për vitin e ardhshëm, për një plan 5 vjeçar, mund të dojë të shkoj. Dhe deri tani ka zgjedhur Vlorën, hotelet e Vlorës, tani e ka shumë të lehtë të zgjedhë hotelet e Palasës, e ka shumë të lehtë të zgjedhë ato dërmijët e merat. Ndërkohë që më përpara, kosto kohore, kosto e strapacimit, ta themi edhe troqë. Bardhi, do më dhe të ngjitesh në ato... Ishte edhe ajo kënga, do më dhe në faqë qafe e llogarasë, atje do jetë, me të rregjet e saj, me bukuritë e saj. Aty do kemi shumë njerëz që do sërish do ta parapëlqejnë. Ne kemi parë në vende të tjera. Ne kemi Qafkravën, pasi u bë tuneli i Elbasanit. Ne dim fare mirë që ajo zonë nuk është se u shkretua pse ndodhi tuneli. Jo, ti ke njerëz që kanë dëshirë për të shkuar vetëm për qetësinë, për mjedisin e tij. E tillë do të jetë edhe llogaria e pas tunelit, pra pas daljes së tunelit. Kështu që në tërësi është një llogari ekonomike i dashur Angelo, e bën çdo njeri prej nesh.
Për mendimin tim, turizmi e eventeve do të ketë vetëm një si thua, nxitje me tunelin që realisht të shtrihet gjatë gjithë vitit. Nuk është pak. Mos harrojmë, me turizmin e eventesh është 10 deri në 12% që jeton dhe mbijeton shumë mirë turizmi i fqinjve tanë, të krahasueshëm me ne, i Malit të Zi, Kroacia jo, sepse është një hap më lartë, ama neve tani eventet nuk e kemi më shumë se 2-3%. Nga ka i 4.2 miliard që kemi të regjistruar, se kemi shumë miliard të tjere, për ne dim për efekt të turizmit tonë, miliard euro në vit që e nxjerr banka jonë qendrore, një pjesë e madhe këtyre miliardave janë informal, ama turizmi i eventeve është formal, sepse çfarë do që do bësh ti në një hotel që është serioz, ai të jep faturën online. Në këtë kuptim unë gjykoj që nga 2-3% që e kemi tani, 2-3% e 4.2 miliard që llogaritë se sa vete, shkon 80 milion, do shkoj pa frikë, do dyfishohet. Mi po 80 milion euro, vetëm me këtë turizm të shtrirë, se pyetja jote të ishte shumë cilësore. Për gjatë gjithë vitit, Angelo, gjykoj se vetëm mirë ka industria numër një e vendit që është ai turistike. Ndërkohë tani për të kaluar në terma pak më konkret. Bardhje ne inauguruam këtë tunel, theksohet që për para fateve të planifikuara, me gjithë çfarë ndodh pas Peskorikut, tani më kemi kaluar këta fat, po çfarë do të ndodhë në vijim? Së pari, tubi emergjencës, do të duhet që të shohim një trafik, kishim 22.000 automjete në 48 orë, si pas studimit të fizibilitetit, në 2034 do të ishte një trafik i tillë ditor, edhe pse për qënë korekt, do të ishte në gjithë vitin, vështirë që do të qëndroj ky fluks edhe gjatë tetorit, nëntorit e me radhë. Do të mund të shohim shpejt relativisht ndërtimin e tubit emergjencës për një ka kalimi? Ne e quajmë tubë emergjence tani që nuk ka përfunduar projekti. Në momentin që përfundon projekti kemi dy tuba, pra kemi dy karaxhata, në njërin krah makina do të vinë nga Palasa apo qytetani apo nga Saranda, në krahun tjetër do ikë nga Vlora ndërtim Sarandës. Pra kemi dy kahje. Sot për shkak të nevojës emergjente dhe për ndihmuar turizmin, unë gjykoj shumë pozitive në ndërmarrjen e kompanive konsorciumit turk, po edhe angazhimin shumë të madh të Ministrisë përgjegjëse për infrastrukturën që u kërkua dhe u realizua pikërisht një lehtësim që lidhet me fluksin shumë të madh të udhëtarëve që shkojnë në atë drejtim. Por ne kemi filluar dhe e kemi lejuar kalimin në këtë hapësirë sigurisht pa pagesë për vitin e parë, sepse rruga nuk është përfunduar dhe në përfundim të projektit sigurisht aty do ketë një pagesë që është fiksuar tashmë në projekt, dhe do të ketë dy tubo në të dy tubo në cilat lëvizet me shpejtësi 80 km në orë që është shpejtësia mesatare e projektuar. Ka 11 devijime emergjence që janë sot faktik. 11 devijimet emergjence si janë një detyrim ndërkombëtar. Ata që kanë bërë projektin nuk mund të tolerojnë vetë. Çdo 500 metra janë detyruar. Në çdo 500 metra është një detyrim sepse ju dhe unë nuk e dini që në standarde të tilla të tuneleve që kalojnë 5 kilometra, që është 5.9 kilometra, 6 kilometra, nuk të lejon askush që ti të lejosh funksionimin dhe ka standarde siç e thash janë institucionet europiane ndërkombëtare që ti të mos kesh që për çdo rast emergjence kur e ke makinën në kilometrin 4, në kilometrin 3 në mes tunelit, ti të mos kesh asë mundësi të manovrosh. Madje ka një specifik të projektusit që për mua duhet e vlerësuar, që edhe për këmbësorët që mund të ndodhen në një rast avarie, aty ke në çdo 100-150 metra, ke tabelat në cilat thot rruga në drejtim të daljes mund të jetë 13 metra këthe ose 260 metra dhe zgjidheni ju kahun e lvizjes sipas dëshirës tuaj. Pra 11 tunelet e devijimit i bashkohen asaj që ju e quajtë tuneli i emergjencës, por që nesër do të jetë një tub i kalimit të mjeteve në njërin kah. Pra janë quhet karaxhat. Ndaje në mes nga mali. Unë gjykoj që kjo është një zgjidhje shumë e mirë dhe kështu janë zgjidhjet që janë në çdo vend. Kam patur rast në tërbotën që të lëviz paktën sa kam patur mundësi për shkak të shërbimeve dhe e kam parë që shkoni në Austri dhe shikoni. Austria dallohet. Shkoni në Turqi, në Itali dhe shikojeni se si ndodh. Cilësia e realizimit të punimeve, për shkak edhe të favorizimit shumë të madh që i ka dhënë terreni kompanisë që pati fatin e madh që punonte në një terren shumë favorizues, sigurisht që i ka dhënë mundësi që të realizojë punime cilësore. Nëse do të kishim fjera vjenë si shkëve murizin që nuk e cëndot më shumë se 1 metrë, sepse përbërja algjerore dhe ujore nuk të letë e cëtë më shumë se 1 metrë për të bërë betonimin e këshme radhë, sigurisht që nuk do të kishim kapur këto afate. Ne kemi kapur afate të cilat janë para afatit të projektimit, ne sigurisht që do të krijojmë mundësi në kompanisë si gjatë kohës që bëhet kjo lëvizje në krahun tjetër në atë që ju e quajtë tubi emergjencës të vazhdojnë punimet deri në fund dhe madje pjesa që është më rëndësishme janë bypasset që janë pas tunelit dhe para tunelit me qëllim që
të mos e kemi edhe këtë fluks që me të drejtë ju përmendi sot. Nesër kur të përfundojë rruga nuk do ta kemi këtë fluks, sepse siç u thash, do të kemi dy hakje dhe nuk do lëvizin makinat vetëm në një karaxhat në një drejtim, por do lëvizin në të dy korsit. I thon katër korsi, dy vijnë, dy ikin dhe nuk do ta keni me të drejtë. Unë kam vënë në rreth që ishin shqetësuar në numrin qytetar, sepse ne tani kemi edhe këtë çefin e madh që e pim kafen Orikum jo. E pim Dukat jo, ai shkojmë se pim Palas. Se 20 minuta është e gjithë rruga, për 20 minuta njeriu, un po them, po të bëhet rrugë Korçës, për një orë gjysmë të shkoj të pi kafe në Korçë të vi, sepse do bëhet pjesë e qelizës. Megjithatë, për po është normale për masave të veprës që flasim, ka pasur edhe akuza për kostot e ndërtimit të tij. 17 miliardë është llogaritur sipas kontratës të nënshkruar kosta e ndërtimit, flasim gjithmonë në miliard lek pa TVSH, projektimi 0.6 apo diçka më shumë se 600 milion lek, gati 6 milion euro dhe mbikëqyrja e punimeve gati te 2 milion euroshi. Mund ta quajmë një tunel të shtrenjtë apo janë vepra të tilla të cilat kushtojnë edhe si ndoshta të krahasohet me vepra të tjera? Është tipologjia e kësaj vepre infrastrukturore, shumë të rëndësishme, por njëkohësisht Angelo dhe shumë veçantë që nuk mund ta quash 180 milion, sepse ti kishe me të drejtë, domethënë 17 miliard me këmbimin e sotun e këtyre ditëve shkojnë 170 milion euro për qytetarët që të kuptojnë se nganjëherë ne flasim me miliard lek, por e kanë të vështirë, e kemi edhe vetë ne të vështirë, jo me qytetarët që na ndjek. Kështu që 170 milion, shto mija, shto ujë, thot populli, duke futur dhe ato kostët e tjera të projektimit apo të mirëmbajtjes, 180 milion euro. Nuk gjykoj se është një kosto e egzageruar, për tre arsye. Së pari, nga natyra e tunelit, tunelit sa më shumë të zgjatën, aq më të kushtueshëm bëhen. Sepse Përmendin dhe Bardhin me të drejtë kanë disa kërkesa shtesë. Pas 5 kilometrave të parë, ke gati një infrastruktur të dytë që je i detyruar për arsye të sigurisë dhe të standardeve të tunelit të vendeve të bashkimit evropian, dhe të mos harojmë, ky është një tunel që gëzon të njëjtat standarde. Pra mund të shkosh, Bardhi përmendi Austrinë, përmendi Italinë e Veriut, ke shumë vende të tjera kudo që të udhtosh nëpër vendet e bashkimit evropian. Standardin që do ta gjesh ke tuneli i gjatë mbi 5 kilometra, ndër më të gjatët në Ballkan e thamë dhe më përpara, që është tuneli Llogaras, e ke të njëjtë në këto tunele. Dhe po të marrësh një kosto mesatare mbi terrenin në cilin është ndërtuar tuneli, se jo çdo terren është i ngjashëm, por shumë terreni i Murizit është gati i pamundur. E megjithatë po ndërtohet tuneli atje. Ka terrene që quhen në gjuhën e arkitekturës dhe të projektimit të këtyre lloj veprave gati të pamundura, sepse kosto është shumë e lartë, qoftë kosto kohore që prapë në para përkthehet Angelo, qoftë edhe kostoja e materialeve e kompanisë që ke paguar e gjëra të tjera. Pavarësisht se tek Murizi duhet ta përcaktojmë, vonesa kohore nuk është përkthyer në para. Pra buxheti jon, paratë tua, të Bardhit, të mia që paguajmë për ta mbajtur këtë qeveri, këtë infrastrukturë shtetërore me paratë tona, nga taksat tona, nuk ka harxhuar një lek për ditët që janë me dhjetra në mos qindra në shtesë, sepse kështu është rënë dakord me kompaninë që e ka marrë përsipër. Do vonohesh, do paguash punonjësit e tu, më fal, që ta kuptojnë qytetarët, do paguash X ditë më shumë, ajo është pjesa jote. Dhe me që ishim të tuneli Muriz, pritet dorëzimin në fund të këti vitin, kujtojmë që pati drit takim në fund të vitit të shkuar, tani më ishte ajo periudha që shi pjesa e postimeve dhe në këto momente po shtrojnë bazamentin, që Dibranët pritën gjatë, por është një pritje që ja vlen. Ka një debat, më falë fatos. Të lutem, debati ka të bëjmë me, ne bëjmë gjithmonë këtë debat, sa kushton një kilometër rrugë. Dhe unë që ditën pas të e kërë bënë njëri analizën dhe thotë që kushton kaq e kushton kaq, nuk ka në botë njëri që ta bëjë këtë analizë, po që se nuk kërëfohet një dokumenti tërësisht e tëror të kalkuluar që quhet metodologjia e ndërtimit të rrugëve apo e ndërtimit projekte të infrastrukturës. Çdo shtet ka një metodologji më vetë. Nëse do keni kohën dhe mundësin, dhe pasi mund të bërë në një mision, 595 faqe është metodologjia shqiptare për projektimin e infrastrukturës e hartuar në vitin 2013, në vitin 2013 në fillim dhe e rishikuar në vitin 2013. Çdo centimetër e një rrugë infrastrukturore, çdo centimetër tunel, çdo volum që mund të shikoni e keni aty. Ju mendoni që kompanitë e projektimit që bëjnë pjesën e projektimit të kësaj rruge nuk e kanë këtë konkurrencën mes tyre që fillimisht të këto shifra do gjejnë atë projekt i cili tjetë
kompetitiv dhe konkurus, nuk ka asnjë kompani në botë, sidomos kompanitë që kanë ardhur në Shqipëri, por edhe kompanitë vetë shqiptare, se tashmë kemi kompanitë maturuara, të cilat hartojnë një projekt që del jashtë këtij 595 faqe, sepse nuk bësh konkurus e humbet konkurrencën, humbet projektin dhe humbet atë pjesën që keni me drejtë ju 0.6% të totalit. Pra nuk mund të flasim dot. Të njëjtin debat e kanë bërë kur flisnin për Shqiponjën dhe thoshin që u bë kilometër me 20 milion e kodion. Jo, aty janë 22 kilometra në total. Prandaj duhet parë në total dhe duhet parë pikërisht me këtë element që u thash. Çdo studi projektimi, shkoni ku të doni, pyesni këtë doni do të thotë, zotri, bazësh metodologjia për të gjitha volumet që u përmenda. Dhe po se shikoni brenda këtij volumi të madh që u thash materialesh, se cilat janë fit që marrin kompanitë do befasoheni, sepse marrin një shumë të jashtëzakonshme kompanitë që projektojnë, kompanitë që mbikëqyrin, kompanitë që analizojnë të tërë elementet deri tek studimet gjeologjike, gjeofizike, shumë rrat që bëhen, të cilat janë pjesë e projektit. Kështu që nuk flasim dot për kostot të një tuneli, duke u nisur nga një shifër. Unë kam shifrat si ka filluar tuneli me 155 milion, si është rritur dhe si del gjatë rrugës, të njëjtën gjë e kemi bërë dhe për Murizin, sepse ne vërtet kemi një projekt, të njëjtën gjë e kemi bërë për Elbasanin po doni, sepse kemi rishikuar 4 herë projektin e Elbasanit e tjerat. Pra duhet të qenë me këmbë në tokë për të analizuar me detaje kostat e një tuneli. Nëse do dikush të analizojë këtë kosto, po bujrum, e ka taksesueshëm këtë që thash unë, pra mund ta marr të gjithë modelin dhe mund i bëjnë shumë pjesë të stave. Lexo 600 faqe që të jo, jesh dakord me mua. Lexo rrugën se si artohet një projekt, por të thënë pastaj që janë apo janë këto, pastaj është edhe një konkurrencë. Ju duhet ta dini që kanë hyrë kompani të konkurrencës dhe dikush afron kaq, dikush kaq. Dhe mos mendoni që kompanitë nuk e bëjnë këtë studim fizibiliteti për të parë realisht çfarë ndodh. Gjë e parë të kërkojnë ndikimin e mjedis, studimet gjeologjike, studimet sismike janë shumë, janë një sër faktorë. Po, janë një numër por shqiptar ato. Po, kishe një... Jo, për ta kuptuar qytetari, ndërlirja e Bardhit ishte shumë e drejt, pra, po të marrësh një inxhinier të thjesht, edhe ta marrësh nga rruga, ti thuash të lutem, hajde këtu në studio, edhe unë po të them. Jo koston e tuneleve, që janë vepra shumë të ndërlikuara, dhe kanë shumë zëra atje, po edhe koston e një rrugë të thjesht, edhe të thuash, janë këto dy rrugë, X, le temi rruga e re Thuman Kashar, dhe rruga paralele që shkon për në aeroportin e Rinasit. Edhe të krahasojmë kostot për kilometër katror. Të thotë jo, nuk e kam të mundur ta krahasoj këto kosto. Sepse në radhë parë duhet të di sa punime janë bërë mbi atë shtrat që ka qenë rruga e vjetër, shtrati i rrugës së re, sa ka qenë para përgatitur, sa ton dhera janë dashur të zhvendosin ke njëra, tjetra, çfarë asfalti është hedhur, shumë tregues, gjatësia, gjartësia, numri kursive me radhë, që e bëjnë praktikisht atë të çdo lloj inxhinieri që e respekton veten, kuptohet, që të mos prononcohet dot me të drejtë tha Bardhi dhe të thuash që e krahason. Kur nuk arrin dot, ke shumë vështirësi të krahasosh dy rrugë që janë dhe paralele. Shkollë veprat e artit. Në të njëjtin elementi kursiv janë veprat e artit në rrugë. Në terren, llogaritë si mund t'i krahasosh tunele, sepse me shumë të drejtë edhe ishte një shqetësim publik dhe shumë mirë që edhe ta adresojmë dashur Angelo, që kemi tunele të ngjashme, unë kam qenë në të dy tunelet që u fol për këtë shqetësim. Rreth 5.7 kilometra njëri dhe 5.9 tjetri në Kroaci, është shumë e vërtet. Po shko e shiko tunelin e emergjencës të Kroacisë. Nuk është një tup, ju folët për tup, qytetarët ta kuptojnë, janë praktikisht dy tunele paralele që po ndërtohen, sepse është ende në ndërtim, Bardhi ka të drejtë, tek tuneli i Llogaras. Pra nuk është e njëjta gjë. Kostoja e një tuneli të vetëm, me një dalje emergjente, nuk po e quajmë as tunel, pra me një tub emergjente, është shumë më e ulët se sa të rikonstruktosh, ta konsiderosh tunelin e emergjente si tunel të dytë, sepse praktikisht ashtu do funksionoj Bardhi. Kur ti jetë gati, urojmë ti jetë edhe në mesin e vitit tjetër, ti e theme të drejtë, Angelo, ti ke një trafik të sotëm në tunel të konsiderueshëm për ditët e para të korrikut, tani që flasim. Në krahasim me Kroacinë, mos harrojmë edhe faktin që vitet bëjnë të vetën në distancë të çmimeve. Pas luftës në Ukrainë, kostoja e ndërtimit është ndryshe kur tuneli i parë i ndërtuar 15 vite përpara dhe tuneli i dytë që është pak më i vjetër i ndërtuar 22 vite përpara, me koston e ndërtimit të hekurit që duhet për të shtruar traset. Pra, kjo është ideja e vështirësi së madhe për të bërë të njëjtën krahasim. Pra mund të jetë një tunel në Kroaci, përmendet me shumë të drejtë, 120 milionë euro për 5.7 kilometra, dhe ne të tonin e kemi 5.9. Ja, ja, ti them vetëm një element. Po të shkon 180 milionë euro e para për tunelin paralel.
E dyta për koston ja, të atashme të viteve pas është, krizës në Ukrajinë. Që lidhet me të njëtën kompani. Kemi Bechtelenka në Tiran dhe Bechtelenka në Kosovë. Shikojnë se si kanë qenë kostot në Kosovë dhe në Tiran. Për të njëtën rrugë, rrugë e kombit dhe ndek pjesa tjetër e Kosovës. Vetëm nga struktura geologike, vetëm nga mënyra gjurma së kushtrije rruga, vetëm nga afërsia me objektet nga cilat merret lëndë parë, rrugat të lëndë parë, duke i studuar të gjitha këto, rruga në Kosovë do li shumë e lirë se sa rruga në Shqipëri, sepse Kosova nuk kishte këtë gjeologji që kemi ne, nuk kishte këtë ulje ngritje, pjesësi të rrugës se duhet të respektuar dhe pjesësia, është rrugë malore, është rrugë dimrore, kështu me radhë. Pra, e njëta kompani, që të mos themi që janë kompani të ndryshme dhe kanë standarde, e njëta kompani. Bechtelenka ishte kompani turko-amerikane, realizoi edhe projektin ton, rrugën e kombit që jetim, realizoi edhe Kosovën. Kështu që është shumë e rëndësishme që të flitet me element specifik dhe analiza të bëhen mbi bazën e këtyre elementeve. A priori mund të thuash që un tani mund të them që në Norvegji është bërë para shumë vitesh një tunel që është 5.9 kilometra dhe është bërë me 96 milionë euro. Tani prap debat për këtë do të bëjmë? Nuk shkon. Megjithatë, sepse para se të mbyll këtë pjesë duhet të diskutoj edhe për tarifën apo tollin që do të kalojnë qytetarët duke nisur nga viti i ardhshëm. Është caktuar në nivelin e 5 euros për çdo kalim. Kemi bërë një krahasim me tunelet të gjatësive të ngjashme në zona të ndryshme të Europës. Si ai i Shën Bernardit që lidh Italinë me Zvicrën, 5.7 kilometra me një kosto kalimi 31 euro për autovetur, tuneli i Malit Laskera 3.4 kilometra 15.4 euro lidh po ashtu Italinë me Zvicrën, ndërkohë në Francë Maurice Lemar 6.9 kilometra për 6.3 euro, më shtrenjt tunel de Puy-Morien është 4.8 kilometra pra më i shkurtër me një kosto 7.2 euro, ndërkohë që tuneli Llogaras 5.9 kilometra, 5 euro vlera e kalimit. Tani, unë e di që nëse bëjmë këtë krahasimin me vendet e tjera, duket sikur është një tunel relativisht i lirë për çfarë ka kushtuar. Megjithatë, kush është frika e shqiptarëve që sot ankohen edhe për 5 euroshin? Është ndoshta fakti që jemi mësuar me tolle? Nuk jemi mësuar. Kjo është krye arsye për mendimin tim, Angel. Në të kujtohet edhe debatet për tollin, tarifën, faturën e kalimit të rrugës së kombit. Unë ki parasysh se sa shkurton, çfarë përfitimi është ka ajo, edhe megjithatë ishin një debat. Në momentin kur u lind debati dhe sidomos për si thua atë kërkesën ose protestat fillestare të banorëve të zonës, ajo ishte shumë e ligjshme. Pse? Sepse banorët e zonës që kalojnë në atë rrugë 2 herë, 3 herë sepse ashtu është natyra, kuptohet që do ketë një status të veçantë. Momentin që u zgjidh statusi të vetmit që nuk ankoheshin bardhi, ishin pikërisht banorët e Kuksit edhe të zonave përreth, sepse u zgjidh ajo që ishte e ligjshme, natyrshme e tyre. Të tjerët me një ankesë që zgjati disa muaj, po të duam edhe disa vite, në varësi ndoshta edhe të pasioneve partijake, politikën e dim që ka shumë faktorë që ndikojnë në këtë lloj ankese, e morën të mirëqen sepse kështu është edhe në rrugë të ngjashme, paralele në Maqedoninë e Veriut fqinje edhe në vendet të tjera të Ballkanit. Nuk është se u shpik rrota pse doli kjo tolli, kjo fatura e rrugës së kombit. Dhe u bë mirë sepse u gjeneruan para që ajo të mirë mbahet, sepse ne e dim vështirësitë. Është ende tani që flasim e ka pa kompletuar, e pa plotësuar, me probleme të mëdha të sigurisë, ne i dim të gjitha këto. Dhe sa më shumë, si thua, kjo faturë të vilet, aq më shumë rritet siguria dhe rritet mundësia që kjo rrugë të zgjasi, pa ndonjë ndërhyrje shumë emergjente. Ndërkohë që për tunelin e Llogaras, ju falenderoj për këtë tabelë që keni përgatitur, se të jep të kuptosh se pyetja e parë që të vjen si ekonomist, ore, u çmendët që e vut kaq të lirë 5%, më fal, 5 euro për 6 kilometra. Mesatarja për kilometër e të gjithë tuneleve, ti marrësh që nga Italia fqinje e të shkosh deri në Irland, është e tillë që për kilometër nuk shpëton pa të paktën 2 euro. Plan për mesatare, se e kemë dhe më poshtë për tunelin e dy Puy-Morin në Francë e Merat. Pra, 2 euro her 6 kilometra logaritë sa duhet të ishte, me mesatare në flasë gjithë një. Ne e kemi 2 herë më të lirë, e me gjitha të këtë drejtë më pyetin që më bëre, prapë themi ore pëse të paguaj unë 5.000 lek nga gjepi, që 5.000 lek harojmë që janë sot në bregdet 2 kafe. Të shkosh, veti katërt, zëre se po paguam për 6 kafe, por për atë të knajsi
të patreguar që ta falë Palasa e Merat deri në Ksamil. Në këtë kuptim, unë them që është një tarif për identime të ekonomisë më e pakët se sa që duhet të ishte, shumë mirë që është kaq, sepse ka të bëjë dhe me fuqin blerëse të qytetarëve ta, në ratë parë, krasë turizve të huaj, krasë emigrantëve që kanë një fuqi blerëse shumë të lartë se sa çdo qytetar që këtu e përballon jetën me të ardhurat e ti, është shumë mirë që është kjo. Unë do ta quaj një tarif të arsyeshme për fuqin blerëse dhe për shpenzimet e familjeve tona, sepse duaj, dashur Bardi, dashur Angelo, në ratë parë tjetë aji, qytetari i vëndit tonë, që banon këtu që i ka lidhur fatin, që të knaqet me jugun e mrekullueshëm që kemi për mes logaras. Dhe 5 euro shë gjykoj që nuk është në nivel të logaris ekonomike që unë bëj, duhet ishte 12 minimumi, por është shumë mirë për këtë kategori qytetarë shtanë që do të përdorin tunelit. Dhe jam i bindur të gjithë edhe me të ardhurat më modeste, nuk do të ndalen, atë Bardi, nga koriku i vitit të arshëm për para 5 euro shë. Se Angel nga bëjmë vetëm pyetjet, atë bëjmë një pyetje tani. Më gjej një shqiptar që është ankuar për tollet jashtë vendit. Një. Të them janë 1.9 milion shqiptar që janë ikur me mjetet e tyre. Dhe më thuaj njërin prej tyre që ka dalë të ka thënë, pagova shumë në rrugën që unë shkoj për shumë vazhdimisht në Gjermani, 5.000 km vajtë e ardhje, dhe tot për shumë, sa ka paguar në Kroaci? 31 euro është tuneli Kroacis. Më thuaj një shqiptar që ti jetë ankuar, ku do në çdo shtet? Ky është detyrim. Sa po paguam vetëm për urën. Ky është detyrim. Prandaj ky është detyrim që ka të bëjë me një me të ardhmë të rëndësishme që lidhet prapë me udhëtarin, që lidhet prapë me klientin. Sepse në përgjithësi, duke qenë se po flas për rastin kur financon buxheti i shtetit, po flas edhe për rastin kur kemi, si do ta përmendim më pas, që lidhet edhe me thumanën, ku paguan individi, paguan privati. Ai është detyruar që të nxjerrë të gjitha kostat. Po jo vetëm kaq, sepse kostat mund të nxjerrësh për periudhën e koncesionit, po them. Po i detyruar që të mirëmbash rrugën. Ne kemi patur rrugën e kombit pa mirëmbajtje dhe ne kemi ato që inxhinierët quajnë Inka, që ti je detyruar që të kesh krahun tënd dhe kur e shikon që të vjen një makinë përpara sepse është ngushtuar rruga, të mungon një urë. Apo ti në momentin që shkon, shikon që po vjen ca ura aty sepse ai s'ka bërë mbrojtjen. Pikërisht këto shërbime, këto pagesa shërbimesh janë për të mirëmbajtur. Gjatë gjithë kohës, një rrugë nuk bëhet për një vit, as për 10 vjet, bëhet për një kohë zgjatje më të madhe, dhe është një detyrim që duhet paguar çdo metër linear, çdo kilometër duhet paguar me qëllim që të sigurosh këtë gjë. Është shumë është pak në krahasim me shqiptarët, në krahasim me tuajt zotëri. Kjo është një rrugë me toll, pra me pagesë. Juve keni mundësi ta paguani, pagojeni. Nëse se paguani, keni këtë rrugën tjetër. Nëse nesër nuk do paguani dot Durrës Tiranë, mund të shkoni nga ndroqi për të ikur në Durrës, sikur më radh. Nëse nuk do ta paguani Thumanën, sepse nesër ku ju duken shumë ato që paguajnë sot, përdorni rrugën alternative. Ajo që është e rëndësishme për mua dhe që duhet vënë në një detyrim ligjor qeverit, të gjitha qeverit pa përshtim kur kanë qenë, është pikërisht rruga alternative që çdo klient të zgjedh, unë s'dua të shkoj për të paguar, unë shkoj jashtë shtetit dhe bëj një check-in në celular dhe them, cila është rrugë pa taksa, dhe mi e varianti A, varianti B, varianti C, dhe unë e zgjith, atë që po kam të paguaj, po duhet i kishpet paguaj. Por me 5 euro sërish jenë në kursim dhe themin, vetëm që fëse ke makinë elektrike ose impiant gazi. Kjo është çështje tjetër. Kjo është çështje tjetër. Sepse i bien llogaraja dhe i pilaf me kohë. Ju thoni 5 euro për tunelin, unë ju thash edhe një herë, nuk janë 5 euro për tunelin. Jan 5 euro për 126 km. Ai rrugë ka vetëm do mirëmbahet me ato 5 euro, jo vetëm tuneli, gjithë rruga. Bashkëmarrikun do katë ishte fantastike, duhet të thënë. Atëherë duhem të bëjmë. Është teta më shushë. Ndërkohë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, në momentin që rikthehemi diskutojmë për Thuman Kashar, por edhe projektet e tjera nga ato që janë drejt përfundimit, si Unaza e Tiranës, kur nis zgjerimi i autostradës, por edhe shumë akset të tjera.